Pas suksesit që njohun në Tiranë, shfaqja Darka e Gabuar do të shfaqet sonte edhe në Prishtinë. Shfaqja është e bazuar në romanin e Ismail Kadares, dramatizuar nga regjisori Fatos Haxhiaj. Drejtoresha e Teatrit Kombëtar të Kosovës, Burbuçe Berisha, gjatë një konference të mbajtur të mërkurën, u shpreh e kënaqur sa i përket këtij bashkëpunimi të treguar për realizimin e kësaj shfaqje me Teatrin Kombëtar të Shqipërisë. Berisha tha se Darka e Gabuar do të shfaqet për qytetarët kosovar për nder të trevjetorit të pavarësisë. Na kemi vendosur në Kristaçi që ti bashkojmë këto dy teatra që ti jenë ma kombëtar, po mendoj. Kjo është, kurse shfaqja cila do t'i pet sot, është Darka e Gabume, e autorit të njohur, matë mirit që e kemi na, Ismail Kadare, dhe të regjisorit Fatos Haxhiraj. Regjisorin e kemi këtu, që prezentoj edhe drejtorin teatrit kombëtar të Tiranës, Kristaç Skramin, me cilin kemi një bashkëpunim të ngusht në kuadrët marveshjes, në shkrimit të marveshjes bashkëpunimit mes dy shteteve, na kemi villu që atë bashkëpunim më staljojmë që shka qenë me vitet të tona, vetëm letër, po e kemi funkcionalizu, nështë ta me probleme shumë të mdoja, tu e di që të dy antë kemi probleme shumë të mdoja bugjetore, po gjithë se duhet thyhet të ajo heshtje që në kemi pas një kohë gjatë, pa i pa veprat e njën e tjetërit. Dhe jom shumë e lumëtën që kjo shfaqe dhe tjetë për vjetorin e tretë të pavarësisë Kosovës. Gjithashtu jam shumë mirë një se menagjmentit Teatrit Kombëtar Tiranës që kanë shprega dishmërin që të vinë në këtë datë. Nga ana tjetër, drejtori Teatrit Kombëtar të Shqipërisë, Kristaç Skrami, duke folur për bashkëpunimin në mes dy teatrove, ka folur edhe për performancën dyjavore të aktorve kosovarë në Tiranë. Natyrisht që është një kënaqësi e veçantë që ne si Teatri Kombëtar të jemi para spektatorit tuaj në këtë ditë të shënuar, do të thosha, për kombin shqiptar. Unë e prita me shumë kënaqësi ftesën që drejtoresha më bëri për të ardhur me një nga shfaqjet më të mira të Teatrit Kombëtar në prag të trevjetorit të shpalljes pavarësisë së Kosovës. Në shfaqjen Darka e Gabuar do të interpretojnë disa prej emrave më të mëdhenj të teatrit shqiptar si Bujar Asqeriu, Artani Mami, Ahmet Pasha, Naun Shundi, Anastas Kristofori, Mehdi Malka, Guri Koqo, Mariana Kondi dhe Dritan Boriqi.